Po rregullor në kuvendet, kuvendi i Shqipërisë ka ngritur një komision hetimor në vitin 2016 për një çështje që lidhet me sektorin e energjisë elektrike. Dhe në fund të atij komisioni hetimor parlamentar, si rrallë ndonjëherë me historinë e komisioneve hetimore parlamentare, kuvendi i Shqipërisë ka votuar këtu me 74 vota, përfshirë këtu dhe votën e Ilir Metës, për të kallëzuar penalisht Sali Berishën dhe bandën e tij në qeveri të asaj kohe për një dëm prej 410 milion eurosh. Zonja kryetare e kuvendit, u mendoj që kuvendi i Shqipërisë në respekt të institucionit vet duhet i drejtohet Prokurorisë Speciale Antikorrupsion. Unë e kam bërë këtë, të them drejtën, por mendoj që duke qenë se Komisioni Hetimor Parlamentar ka qenë ngritur nga kuvendi, ti kërkojmë përgjigje. Përse nuk thirret, merret në pyetje ende. Personi kallëzuar penalisht, i cili në materialin që ka referuar kuvendi i Shqipërisë, si palë akuzuese dhe natyrshëm si institucion që ka votuar raportin, 74 deputet kanë gjetur, ndër të tjera, edhe e faktin më flagrant të këtyre 30 viteve të korrupsionit në Shqipëri. Dhe fakti flagrant, e dini kush është? Që një ditë për diell, dy javë para 28 qershorit të vitit 2009, që zhvilloheshin zgjedhjet, një qytetar, i cili në fakt ishte sekseri, i cili në për e-maile njoftonte Palën Çeke dhe i thoshte që kam biseduar me kryeministrin. Ky person është paraqitur në derën e një banke, nivelit parë, për arsye që nuk mund t'ia them emrin për shkak dëmit që mund t'i shkaktoi bankës. Dhe këto materiale janë referuar në komision dhe ka tërhequr brenda ditës 6.8 milion euro. Ky person, sekseri, ka të rrequr 6.8 milion euro, që në e-maile thoshte që unë kam biseduar dhe këtë çështje. Lexoni raportin, por nuk e kam me ju, se s'po bëj debat me ju, unë fares. Ajo që po i them sot kuvendit për procedurë, nuk kam as replik për procedurë, po i them, kuvendi duhet të ndjeki vendimet që merr vetë. Dhe është për energjinë. 410 milion euro i ka kushtuar ai Shqipërisë. Atë 6.8 milion euro shin një gjë është e sigurt. Do gjendet, dhe do t'i kthehet taksa paguzve shqiptarë. Edhe të trashgoheni. Faleminderit.